Treni bosh i votave të aleatëve të PD-s nga Plator Nesturi. Ndër temat e diskutuara kur hartua lista e kandidatëve për Tiranën të Aleancës për Ndryshim, ishte dhe fakti i përfshirjes në zonë të sigurt të kryetarëve të partive aleate. Vendimi i Bashës për të futur në zonë të sigurt mandatesh shkaktoi jo pak pakënaqësi tek demokratët, të cilët shihnin se një pjesë e madhe e energjive të tyre në fushat do të shkonin në favor të aleatëve. Dhe nuk ishin pak, por 9 kandidat nga aleatët në listën prej 36 emrash në qarkun Tiranë. Sot, ndërsa numërohen votat e kandidatëve, duket se ka një disproporcion të madh midis kontributit të aleatëve në vota me atë çfarë kanë përfituar. Kështu, nëse mbledhim votat personale të 9 kandidatëve nga aleatët, ato arrinë në 27.000, që përkthehen në 2 mandate. Ndërkohë, sipas renditjes së emrave që kanë përfituar përfaqësim në parlament, janë 5 mandate nga aleatët. Në një listë me 15 emra fitues të PD-s, nga 36 që ka qarku i Tiranës, 1/3 e fituesve i takon partive aleate. Me këto shifra, ai tren fitore që pretendoi PD dhe që do i sillte fitoren, rezultoi se ishte me vagona bosh. Aleatët dhanë 2 dhe morën 5 mandate vetëm në Tiranë. Nga ana tjetër, vërehet se asnjë nga kryetarët e partive aleate nuk ka arritur të marrë vota për të dalë deputet. Më i votuari nga aleatët ishte Idrizi i PD-us me 5.900 vota, dhe më pas Fatmir Mediu i PR-s me 5.200 vota. Pra edhe 2 më të kuotuarit nga kandidatët aleat nuk do mund të prodhonin mandat nëse do të konkurronin më vete. Ndërkohë, surprizë e këndshme për Vangjel Dulen e PBD-njës, i cili ndonë se i pozicionuar në vend të sigurt, i renditur i 11-ti, arriti të mbledh vetëm 620 vota. Në këtë mënyrë, formula e përsëritur që përdori dikur Berisha në zgjedhjet e vitit 2009 për trenin e madh të aleatëve për të krumbulluar vota, nuk funksionoi në zgjedhjet e 2021-shit. Dështim ky që u paraemrua Bashës nga shumë analistë që në kohën që shpalli listën e kandidatëve. Kontributi i aleatëve më 25 prill ishte shumë i pakët në krahasim me çfarë reklamohej. Por ajo që duket se dhe më shumë tek demokratët është se i kanë dhuruar vende të pamerituara në parlament kryetarëve të pandryshueshëm të partive të vogla.